Ajo që po më bënte për shtypje, do më lejosh pak Prodani, sepse dua ta pyes pak Florin. Gjatkohës që po shihnim pamjet në sheshin Skënderbej, në fakt kishim vendosur atë ekranin e madh që ndodhte zakonisht nëpër arenat që vendoseshin qytete ndryshme në Elbasan, Shkodër, për të parë golat ose momentet më emocionuese, më të bukura në shumicën e atyre golave që po jepeshin, ti ke qenë koment të atyre ndeshjeve. Edhe doja të pyesja kush ka qenë goli që të ka emocionuar më shumë nga ata? Besoj që ka qenë goli i parë që kemi shënuar në ndeshjen e fundit të grupit që u kualifikua Shqipëria në 2016, pra ndeshja e fundit në Armeni, ndaj Armenis, goli i parë i shënuar nga Gjimshiti në mos gaboj, që rezultati profundoi 3-0. Ah, okay, ndeshja që na kualifikoi, po thua. Ajo që na kualifikoi. Gjimshiti ka qenë, Gjimshiti ka qenë i parë, po. Pra shumë emocione vijnë në këtë drejtim. Janë shumë kujtime që më refleksua memoria plotësisht, qoftë me Qeleshët, sepse Qeleshët në fakt, për shkak se drejtori i atërshëm i Digitalbit Alban Jau, ishte një ide e tij që pra ata 4000 tifozët në Kopenhagen, pjesa në krahun e djathtë të portës, pra mbi portën e kundështarit, ishte e gjitha rezervuar për tifozët shqiptar dhe secila prej ulseve kishte nga një plis apo qeleshe. Pra që në atë kohë, dhe ne kemi qenë edhe në për të komentuar ndeshjen, më kemi transportuar edhe qeleshet. Më kujtohet shumë mirë që si ka qenë. Dhe besoj që kjo ide origjinale do të shërbejë dhe sot për ta futur në atmosferën tipike shqiptare stadiumin e Rabeni. Po të shumë me vëndi Prodani, të kësa Enrico po raportonte dhe po të regonte që leshet ishte duke busqeshur. Ide interesante, është atë jenë të gjithë, duke të sigur janë të gjithë bashkë. Pa tjetë. Shiko, futboli, unë e kam shprehur, futboli në Shqipëri ka karakterit veçanta, që i vetëmi vënd ku shqiptarët shprehen lirëshëm, ndryshe nga politika, ndryshe nga shumë sektor tjerë, ku shprehen lirëshëm atë dëshirën e tyre, idenë e tyre për që një. Këtë funksion kombëtare e ka luajtur gjithë tërë kohës, ja vetëm tani. Kështu që dhe një ilustrim i tillë është për të lavdëruar. Ka ndodhur edhe më parë, siç e tha Flori, përshëndetje, domethënë falënderim edhe përshëndetje atyre që organizojnë. Në fakt, sponsorët janë pjesë shumë e rëndësishme e spektaklit kombëtares. Uroj që ose shumë mirë që jemi rikthyer kësaj traditë sepse ca kohë u la apo jo. Ca kohë u la, po mbi gjitha, për para plisave unë kujtoj që ka pasur edhe fanela, që shpërndaheshin, pra jo çdo tifoz mund të kishte mundësin të kishte një fanel të kombëtares, po kishte një bluzë kuqezi. Pra është ideja sa ndihmon për t'i bërë të gjithë të ndihen bashkë edhe të mos ketë, po themi, diferenca as në stadium me fanelat, me emrat e futbollistëve, po të jenë të gjithë të veshur kuqezi. E pyeta Florin, ma leo të të pyes edhe ty Prodani, cila ka qenë ndeshja që të ka emocionuar më shumë? Ndeshja që më ka emocionuar më shumë nga pikpamja sportive. Mund të jetë edhe përpara europianit, nuk e po Florin e pyeta nga që ka qenë në koment dhe po jepeshin ato gola. Ka disa ndeshje, unë personalisht gjatkohës që kam qenë në federat, ndeshja që më ka emocionuar shumë ka qenë një ndeshje me të ndjerin Kuzhin Mosgaboj, të cilën e kemi fituar 2-0, ka qenë një ndeshje 1-0 me Bielorusin, ka qenë një ndeshje e shkëlqyer, kemi luajtur shumë mirë. Ato lojtarë tashmë kanë ikur, janë harruar, po janë harruar. Do të thonë janë nuk janë më në fokus, por kjo ka qenë një ndeshje e zakonshme sepse atëherë nuk kishim mangësi të mëdha në skuadër, mangësi të mëdha lojtarësh dhe ajo që ndeshja e shkëlqyer një rezultat i jashtëzakonshëm, ishte një shpresë më për të ardhmen. Tashi ka shumë ndeshje që kombëtarja ka dhënë sinjale shumë pozitive, ka luajtur shumë mirë. Sepse po thua që fitoja atëre, okay, ishte shumë e rëndësishme, por tani është edhe ishte rasti veçantë me Bielorusinë, kemi fituar 2-0, ka qenë një ndeshje e zakonshme. Nëse mos e ngatroj Florës apo se mban mend asnjë ndeshje. Memorat e tua nuk i mbajnë mend. Emocionet e tua. Jo, po. Ishte kur të kam emocionet, janë emocionet mia, ato janë. Patjetër që është emocionuar me Florën. Ajo ishte njësoj si për shkakun askush nuk e haron fitoren 2-0 të Belgjikës në vitin 80. Dua ta pyes pak Florën. Florë, si është ti jesh 5 minuta në stadion për para ndeshjes zyrtare në Europian. Shqipëri-Zvicër, në Mosgaboj, apo Zvicër-Shqipëri ka që ndiqka e tjetë? Zvicër-Shqipëri në lens të Francës. Mësue pak, qëfar emocioni ishte? Në emocioni ishte se vinde dhe nga një stër lodhje, kujtoj që një natë për para ishim dhe në orën 2 të mëgjesit në transmitime dhe digitalbit, dhe pasaj në orën 4 bashkë me Iliagën unisëm për në lens, pra ndalimi i fundi ishte Bruxelli, dhe nga Bruxelli shkojmë lens me makinë.